qeqmarsi. Qeqmarsi u konj është edhe ka mu konj, festa grus. I kemi dy loje grave. Gra që folin shumë, edhe gra që s'njallin kur të fol, s'din me pushu. Lasht, grajnë ato, grajnë. Duhet me respektu edhe me nëru shumë, se edhe njona tona jenë gra. Uri i barë mërë të të mërësi.